Tutje e bizneseve të vogla në skemën e TVSH-s ka krijuar probleme të rënda për këto sipërmarrje, që përbëjnë shumicën në ekonominë shqiptare. Partia Demokratike ka sjell ankesën e një pronari të një furre buke në Tiranë, Bardhi Leka. Kam hap një biznes furre buke që në vitin 2012, duke rënë puna në 2014 2015 filloi të bëra puna gjithë. Pastaj na futet këtë skemën tjetër që prisni kuponat se nuk ka problem deri në ta kaloni 20 milion lekë në vjetër. Në një vit, pronari i furrës së bukës thotë se paguan 60.000 lekë të reja TVSH, çka po e çon në falimentim biznesin e tij. Në 2018, në prill 2018 na futën me skemën e TVSH-s. Aty pastaj filluan eran gjitha gjonat për tokë. Erdhën këtu i pari, erdhën këtu gjithë tatimet, jo ke kalu këto, ke kalu atë, na futën me TVSH. Këtu tani është veçër për mbijetesë zotëri. Meqen këtu do ta shikosh kë ekonomisti se sa shkon kosta. 600.000 lekë apo ekonomisë vetëm vetë për këtë punë. Bashkë ngjitur këtë denoncimi, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thekson nevojën e njerëzve për mbështetje nga shteti, duke përsëritur thirrjen që koha nuk pret më dhe duhet urgjent të zbatohet plani rimëkëmbjes me 5 pika.